Të nderuar teleshikues, përshëndetje, kudo që jeni duke na përcjellur në këtë moment, jeni drejt për drejt me televizionin publik të Kosovës. Takohemi në një intervistë të radhës për të folur për aktualitetin politik në prag të përvjetorit të 10 të pavarësisë së Republikës Kosovës. Mysafiri i sontëm para 12 vjetësh sapo ishte zgjedhur, në fakt kishin kaluar 2 ditë nga zgjedhja e tij në postin e presidentit të Republikës. 2 vjet më pas do të shpallej pavarësia e Kosovës. Fatmir Sidiu është i ftuar sonte për të biseduar në lidhje me temat kryesore të politikës. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se u gjet. Për një retrospektiv të shkurtë muaj përvjetor është rëndësishme edhe për ju në karrierën tuaj politike. Më thash 12 më përpara ju zgjodhët president, faktësisht me 10 shkurt jeni bërë president i Republikës Kosovës. 2 vjet më vonë erdhi pavarësia, tani jemi në dekadën e parë të shtetësisë vendit tonë. Si mund ta vlerësoni këtë që ka mbritur shteti i Kosovës gjatë kësaj dekade? Shifni se vjetët shkojnë shumë shpejt dhe njeriu në vitet që ka përcen absolutisht ka mundësi nga një distancë ma vonshme me pas se ku kemi qenë, çfarë kemi bërë, ku jemi dhe ku duhet të shkojmë. Janë pjesë zinxhirore, do thoja, apo procese zinxhirore cilat ecin me vetën dhe lanë gjurmë të vetë. Ishte data e 10 shkurtit të 2006, kur mora një përgjegjësi të veçantë nga Kuvandi i Kosovës, pra me zgjedhjen për president, në një kohë jashtëzakonisht të ndjeshme, një kohë në cilën krahas një pikëllimi të madh që kishin qytetarët e vendit për me mungesën apo me shkurjen amshim të presidentit Rugova, ishte edhe ndjeshmëria aq më tepër me procesin e filluar të bisedimeve, me një fazë e cila kërkonte një angazhim të jashtëzakonshëm në dimenzionet shumëta dhe paralelisht unë them krahas këtij procesi në dëshmimin e Kosovës se ne jemi të gatshëm dhe jemi të denjë që të bëhemi shtet dhe të zhvillohemi si shtet, si një shoqëri normale e cila do të jetë e bashkëngjitur me vendet e tjera të lira dhe demokratike. Prandaj për mua në atë kohë vërtet mund të them se ka qenë sfidë e veçantë, duke pasur parasysh njëshmërinë e procesit, duke pasur parasysh trysnitë e mëdha që i bëheshin Kosovës, duke pasur parasysh po ashtu edhe gjithë ato pasojat që ishin nga lufta. Kishim realisht një ekonomi të rënuar, kishim institucione të mahershme praktikisht në ato që kanë qenë, me çfarë kanë qenë, praktikisht në një nismë të re që ishte filluar sepse ishte zhbërë gjithçka, dhe kishim viktimat e shumta të pagjetura, posaçërisht edhe me vragët e luftës që ishin pothuajse në gjithë familjet shqiptare të Kosovës. Dhe me ato momente unë them se kam djerë vetën shpesher në një ndjenjë jashtëzakonisht të vështirë, duke pasur parasysh se do të mundemi gjithë së bashku që të lajmë borxhin në etapën që gjendemi në projektin e përgjithshëm që ishim sy kohë edhe më herët për të arritur edhe finalen apo pikën kulmore të pavarësisë së vendit, dhe natyrisht erdhi ajo me gjithë atë proces që u hoq në 17 shkurtin e vitit 2008. Duke shikuar, them fletët e kaluara të këtyre viteve, unë mund të them se prej asaj kohe deri tash Kosova vërtet ka bërë një distancë të mirë në ecjen e përgjithshme të saj, duke pasur parasysh se denjësisht unë them, apo në një qasje, po e them, me gjithat normale, ka demantuar gjithë ato auguret që ishin parapar për Kosovën nga kundërshtarët e pavarësisë së saj. Shumë herë kemi ndëgjuar në kohë të hershme, edhe para vetë procesit bisedimeve dhe në kohën kur dije se do të arrihet një finale e mirë për Kosovën, se Kosova do të shndrohet në një qendër apo në një vend, në një hapësirë të destabilitetit rajonit, do të jetë generatori i krizave të vazhdueshme, do të mund të qëndrojë si shtet, do të jetë një trampolinë e kapërcimit nëpër të krimit organizuar dhe çështje të tjera të cilat ishin realisht përgatitura në kuzhinat anti-Kosovë dhe që them disa prej tyre dhe sot e kësaj dite vazhdojnë të gjallojnë dhe të bëjnë probleme të veçanta.
Dhe paralelisht kishim atë pjesën e sfidës paralele që çka të bëjmë më shpejt pikërisht që të bëjmë një përgjigje tjetër pozitive. Dhe them se pikërisht ajo pjesë e pozitivitetit të parë niset me demantimin e këtyre ogureve, sepse thuaj se edhe do të ketë një egzod të madh të komunitetit sërb nga Kosova, ata mund të jetojnë, mund të kenë perspektivën në Kosovë dhe çështje të ngjashme dhe eventualisht kërcënimet e tjera që vinin nga ata që mbështetesh. Mirë, po unë them se ajo etapë u ka përcyer mirë. Dhe pjesa e dytë që e them gjithmonë është tabloja apo epoka që ne mund ta quajmë pjesë e sfidës për zhvillim, për dëshmim në ecje si një shtet normal. E kom thënë edhe në kohën kur kom qenë president, e them edhe tash se vetë akti i pavarësisë së vendit dhe njohja ndërkombëtare e saj nuk nënkupton heqjen, ta quajmë të një perde të teatrës dhe të hymë në parajsë me të parën. Janë sfidat e shumta të cilat paraqiten para një shoqërie, para një vendi, aq më tepër në situatat që ne kishim dhe duke pasur parasysh po ashtu edhe këto përballje që i përmenda në disa nga shembujt. Për këtë arsye unë them se ajo 2-3 vitet e para, megjithë ta shkruajmë përplasjet që kanë ekzistuar, flas në pjesën e koncepteve ndoshta edhe zhvillimit nganjëherë, sepse kemi pas me kohë të filluar një proces të rëndësishëm të transformimit të ekonomisë, një proces të ndërtimit të institucioneve që ishin kryesisht institucione të përkohshme quheshin dhe të krijimit të një kornize të nevojshme të legjislacionit ishte po kështu e tepër e nevojshme që të shohim rezultatet nga këto vetë. Kosova ka deklaruar, them edhe në fazën e fillimit, menjëherë pas luftës, nevojën e aderimit saj në Bashkimin Evropian, në aderimit saj ta quajmë apo pajtimit me kriteret e rëndësishme që janë në shoqërinë evropiane, pra dhe në institucionet evropiane, në Bashkimin Evropian përgjithsisht, dhe paralelisht po të njëjtën kohë ka pas pjesën e kontrasteve të mëdha në jetën e vet. Kanë qenë ato standardet para statusit. Ka qenë standardet para statusit, standardet me statusin, ecja në pas ardhes së Mark Grossmanit në Prishtinë dhe raportit të Kajaidës, fillimi një faze të re për vendin. Dhe faza më vonshme natyrisht është një fazë e cila sa e më tepër sa mund të themi se zgjënohen frontet, po ashtu të njëjtën kohë janë edhe sfida të bukur të mëdha dhe janë paraqitur vështirësi të shumta të cilat realisht herë edhe kanë ndikuar që të kemi ndoshta edhe ndonjë projektim tjetër. Posaçërisht unë them se krahas asaj pjesës pozitive ka edhe pjesë që mund të kundrohen edhe pak më ndryshe, me sy më kritik. Posaçërisht i kthehem prap problemeve të ekonomisë, me gjithë privatizimin e bërë dhe atë që mund të quhet një transformim i ekonomisë, ka shumë çështje që s'është kthyer nga ajo që është menduar. Nuk janë procese që kanë shkuar krejt për së mbari. Kemi shembuj të këqij të privatizimit të tokës bujqësore. Kemi shembuj të këqij të privatizimit të kapaciteteve ekonomike dhe moskthim të asaj që është pjesë e zotimit atyre që i kanë bërë. Dhe po të njëjtën kohë kemi një debalans të azam në pjesën të quajmë të komunikimeve ekonomike me vendet e tjera dhe një GDP që s'është e mjaftueshme. Diku në sjell 3 deri në 4% vjetorja, por në bazën e Kosovës është e pakët. Prandaj kjo na bën që të mendojmë pak më thellë, më esull dhe në mënyrë më analitike për të nxjerrë formula të reja të ecjes. Çështja e sundimit të ligjit apo ndërtimit të shtetit ligjor. Një parim i lakmuar, themi edhe nga vendet që kanë qenë tranzicion, por atë periudhë ato që kanë kapërcyer dhe kanë hyrë si anëtarë të Bashkimit Evropian, por edhe vendet e tjera, sepse shoqëritë edhe tashme, edhe në vendet me demokraci të zhvilluara përballen për herë me probleme të natyrave të ndryshme që sfidojnë shtetin. Prandaj këtu janë ato pjesë ta quajmë mungesave të reagimeve tona të bollshme dhe është tepër me rëndësi që të kihet parasysh nga ato që tash ta quajmë ekipet që gjenden në përgjegjësitë institucionale të bëjnë punë shumë më të madhe në drejtim të shpejtimit të hapit zhvillimit. Megjithatë, ju keni qenë pjesë e këtij rrugtimi si president, por si kryetar i Lidhjes Demokratike të Kosovës, një parti që vazhdimisht ka qenë pjesë e qeverisë, pra vazhdimisht ka qeverisur pavarësisht se kryeministrin e mori më vonë kohën e Isa Mustafës, por pjesë e qeverisë, pjesë e vendimarrjes ka qenë gjithnjë. Përjashto edhe kur ka qenë në opozit, nuk ka qenë pjesë e ekzekutivës, por ka qenë pjesë e ekipeve të tjera. Kështu që
Ka diçka që do ta zhbënit në këtë rrugtim tuaj, duke ndërlidhur pikërisht me këtë që ju e thoni me këtë kritikën ndaj vendimarrjes politike, sepse fundja politike është ajo që i ka sjell vendime dhe për privatizimin dhe për gjitha gjërat tjera. Po shiko, ato janë, këto i kam thënë edhe më herët. Dhe i kam thënë se insistim timin që të bëhet pak më ndryshe. Nuk jam person që mund të iku nga ajo pjesë e punëve të përbashkëta që janë bërë. Dhe them megjithatë se në 2-3 vjetët e para ka qenë një tip ta quajmë i vullnetit përbashkët të gjithëve. Në fazat e mëvonshme ka një rënje të këtij disponimi. S'flas disponimit për të bërë punë, por në një farë mënyrë nisi tip qetësie se u bën punë të shumta dhe tash të shkohet në një, ta quajmë jo krejt thellësi të projekteve të shumta, posaçërisht projekteve zhvillimore. Ka ambicie që janë dhënë. Çështja e dytë që ka të bëjë me këtë, unë them se ka. E kam thënë si pjesë të kërkesës time, edhe si president i vendit dhe e kam potencuar në fazat më vonshme. Nuk janë përfunduar bollshëm ato që janë të nevojshme për Kosovën reformat në gjyqësor. Në pushtet të veçantë të interesit që ka thjesht mundësinë të jap imazhin e mirë të funksionimit të shtetit të së drejtës. Po të ishin bërë të reforma, do të na vinte gjykata speciale? Unë e kam thënë në një formulë tjetër krahas, prafërsisht sikur ju që e thoni. Po të bënim punën tonë si duhet, sigurisht se s'do të kishte pas nevojë. Ka shumë çështje që kanë motë në organet e gjyqësore të ndjekjes, prokuroria e shtetit etj. Ti bëj se askush si ka penguar. A ka qenë vonesa e qëllimshme apo ka qenë vonesë, ta quajmë vonesë që mund pasoj prej mos ta quajmë vedisimit plot për proceset dhe mbase. A ishte folur kjo ideja e gjykatës sa keni qenë ju në presidencë? Jo është folur në insistimin që të kryen edhe të zbaren rastet. Kam kërkuar vazhdimisht unë dhe kam kërkuar edhe të tjerët. Në Kosovë kanë ndodhur veprime të këqija që i kemi pas të natyrave të ndryshme dhe raste të pazbuluar. Edhe vrasje që mund të jenë dhe nganjëherë cilësohen politike, edhe vrasje të tjera që mund të ketë ndodhur në fazën edhe të periudhës së luftës për çka flitet tash me gjykatën speciale. A ka pas Kosova djeni të bollshme dhe a qenë e gatshme që të merret me këto raste, tregohet se realisht ne kemi zhagit vetveten në këtë proces. Dhe tash kemi një temë kaq të madhe dhe kaq të ndjeshme, që është një gjykatë speciale, një gjykatë që merret me landë shumë të ndjeshme. Unë s'mund të jem i gatshëm asnjëherë sot dhe as nesër, sepse s'kam fakte të them se është ky apo është ai, por shumë e rëndësishme që megjithatë të spastrohet, ta quajmë një tablo në kuptimin e rolit, ta quajmë të heqës një barre që është në ndërgjegjen e të gjithëve. Dhe në një farë mënyrë me këtë do të ipe një përgjegje reale se megjithatë Kosova shpreh gatishmërinë edhe në këtë formë në bashkëpunim, çfarë është dhëna apo është ndërtuar me pjesën e mekanizmave të saj që dalë me një rezultat në finale. Kjo që ndodhi në ndërkohë, unë nuk duhet të insistoj shumë të them edhe të marr për temë, po sidomos zhvillimet që i patëm në datën e 22 dhjetor, tu mendoj se ishte një tensionim i marrëdhënieve ndërkombëtare. Absolutisht kanë qenë pa nevojshme, sepse kemi parasysh etapat e mëhershme të bashkëpunimit të institucioneve të vendit me institucione ndërkombëtare në ndërtimin e një mekanizmi të tillë. Në këndvështrimin tuaj pse ndodhi e tëra kjo, sepse nuk ishte rastësore, pra ishte një koordinim. Jo, unë nuk kam shpjegim shpjegim më shumë, jemi parafërsisht në këtë valë që i thoni edhe ju. Po unë nuk do të nalem tash në pjesën se dikush apo aksili prej njerëzve që mund të ketë edhe influenca në zhvillimet tona apo në mekanizmat e shtetit, që mund ta shoh veten eventualisht aty. Unë s'do dëshiroja që ajo të ndodhë. Do dëshiroja që të zbardhen gjithë rastet mundësisht, themi ta quajmë me elementet e plota dhe të mbyllet një kaptin e cila rëndon në trupin tonë. Rëndon përgjithsisht sepse kemi situata të cilat në një farë mënyre mund të jenë sfiduese të vazhdueshme dhe pjesën e numrave eventualisht që pretendohet se ekzistojnë dhe se ka ndodhur diçka e tillë. Megjithatë për ta ilustruar realitetin se ku jemi sot pas 10 vjet pas shpalljes së pavarësisë, të marrim si shembull një debat që bëhet ditëve të fundit, do vendoset flamuri i Republikës Kosovës në hyrje të Prishtinës, pra ajo zona e njohur si të rrethi. Nuk është e lehtë pra të rrënjoset një identitet shtetëror, nëse përmes simboleve, si e komenton këtë që ndodh edhe me çështjen e simboleve pas 10 vjetësh, pra ka edhe një farë skepticizëm. Unë mendoj se janë dy çështje që duhet ndahen dhe duhet dihen thjesht
ta shojmë edhe në ndjenjen tonë si qytetar, në ndjenjen tonë si pjesëtar të një shteti, në kuptimin e shtetësisë, edhe natyrisht edhe si njerëz të një etnie e caktuar. Çështja e relacioneve me flamurin nacional e do të mbetet e përhershme. Dhe askush nuk ka drejt askujt i thotë që mos ta duaj, mos ta respektoj dhe mos ta përdor në situatat e nevojshme, absolutisht siç bëhet edhe në hapësira të tjera ku vendet i kanë të garantuar apo qytetarët. Kjo është e para dhe e dyta çështja e flamurit apo e simboleve shtetënore. Mendoj se është e tepër kjo pjesë e debatit. Institucionet shtetërore dhe simbolet shtetënore kanë një identitet vetëm të përbashkët, themi. Dhe në këtë kuadër unë them se Kosova duhet i respektojë dhe qytetarët e vendit dhe shose i respektojnë. Mund të ketë aty këtu ato që i thoni dhe ju. Sigur shohim në lojrat olimpike, flamuri i Kosovës, prezantimin ndërkombëtar shkuar. Tepër e logjikshme që prezantimi në institucione ndërkombëtare, në gjithë pjesën e asaj ku Kosova duhet të paraqitet si shtet, të paraqitet me simbolikën e vet shtetënore. Ne kemi pas një odisead në kohën e përzgjedhjes. Ka qenë një konkurs, ka qenë një gare madhe, edhe për flamurin edhe për hymnin. Dhe se çka të bëjmë? Idi ato punët dhe angazhimet... Një hymn që ka vetëm muzikë. Idi angazhimet që ka pas komisioni bje fjala dhe disa për rekomandimeve që janë dhënë, dhe dim finalen se si ka ndodhur. Ka qenë një kujdesje madhe të mos kishte të bënte me simbolet kombëtare. Ka qenë pikërisht, ka qenë një insistim që ajo mos ndodhë, sepse edhe projekti Atisari në një farë mënyrë e jepte udhëzimet. Ishte një kompromis për të proceduar më tutje. Ishte për të shpejtuar hapet. Një diçka që Kosovën e ban, ta quajmë në pjesën e ikonografisë, si pjesë, ta quajmë edhe me këto elemente, dhe në të dytën është ajo diçka që ta zamë i kemi edhe shembuj të aty këtushëm të vendeve të caktuara që kanë ta zamë edhe këtë flamurin e tyre që s'është absolutisht i lidhur me ato ndjenjat e tyre të mëhershme, apo e marrim çështjen e hymnit. Janë dikun 3-4 vende në botë, antarët e Kombeve të Bashkuara që nuk kanë tekst. Mesin e tyre është Bosna, është sa di unë Spanja, dhe ndonjë tjetër është në terast edhe Kosova dhe këtu jemi. Nuk është se bëjmë pra veç ne përjashtim si vend. Ja, është punë e kontekstit kohor, çfarë ka qenë. Gjatë kësaj dekade, sigurisht që momenti më i pakëndshëm për ju ishte kur ju detyruat të largohesh nga posti i presidentit pas një vendimi gjykatës kushtetuese që kishte të bënte edhe me mbajtjen e pozicionit të liderit partijak, që ishte një pozicion i ngrirë tashmë dhe pjesë një marrëveshje që e kishit me Partinë Demokratike. Ju keni folur edhe më herët sigurisht, por nëse prapë i kthehemi asaj pjese. Tani që shihen ngjarje se si kanë rrjedhur edhe raportet me ndërkombëtarët dhe disa gjëra të tjera, e adresoni dikund ato që ndodhi, pra që ju detyruat të tërhiqet nga posti i presidentit, e ndërlidhni me persona caktuar apo me tema të caktuara? Jo, unë them se nga posti i presidentit s'jam detyruar që të tërhiqem, unë tërheq vetë. Megjithatë kjo ka ardhur pas atij vendimit. Jo, dëgjoj, unë kam pas variantën që të mbetem president. Ishte një mendim jo obligues si gjykatës kushtetuese, sepse do të ishin veprime tjera ta quajmë institucionale që mund të udhëhiqen në pajtim, ta quajmë apo në një farë mënyrë në frymën e tij. E kam thënë edhe atë kohë dhe them edhe sot. Ka ekzistuar marrëveshje e plot edhe vendore dhe ndërkombëtare për interpretimin e normës juridike. Dhe sot besoj se ajo normë si është hartuar në finalen e vet është e drejtë dhe duhet të interpretohet jo ndryshe. Është çështje ushtrimi apo mos ushtrimi. E di se ka pas ambicie personale të disa njerëzve që të vinë postin e presidentit në një rrugë shumë shpejt. Por pjesa tjetër ka qenë pjesa e një kori të organizuar për ta quajmë në një farë mënyrë shmangjen timen nga pozicioni i presidentit të vendit apo në një farë mënyrë lidhjen, po e them në figurë dursh të funksionimit të institucionit të presidentit të vendit. Janë individ që s'do më i përmend. Por është tepër e rëndësishme të them paralelisht se mund të ndërlidhen edhe me çështje dhe qëndrime që unë kam pas në këtë kohë. Qëndrimi im më i drejt për drejt, që kam majt atëherë dhe e mbaj dhe sot dhe kujtoj se kam pas drejt, ka qenë rreth çështjes së dialogut dhe çështjes së kapërcimit nga provizionet themelore apo parimet themelore të Pakos Atisarit. Një temë e hapur dhe me tutje. Një temë e hapur dhe me pasojë. Shumë të lashe aktualisht.
është hapë me verën e vitit 2008, çështja e 6 pikësht. Plani Ban Ki-moonit, plani famshëm, që pati edhe protesta nga opozita. Shikoni tash, ju insistuat se unë s'kam dashur në këtë kohë dhe të them shumë, por me që jemi në një rrumbullaksim të kësaj dekade, është mirë ato momentet kryesore. Në zyrën time ka pas debate dhe debatet shumëta me palën ndërkombëtar. Ma shumë se gati 2 javë të plot. Është një plan që të rikalonte pakon atisaret. Kalonte pakon atisaret, thente parimet themelore të saj, dhe hynim në një rubrikan, nga i cili do të ishte vështirë që të dilët. Cila ka qenë qasja ime, që të respektohet ajo pako për cilën e kemi derdhën energjinë e përbashkët edhe me pjesën ndërkombëtare, me faktorin ndërkombëtar. Që nuk është se ishte kompromis i vogël, nuk ishte kompromis. Absolutisht. E para ishte kompromis, ishte një kompromis i jashtëzakonshëm. Dhe pjesa e lëvizjeve të tjera të mëvonshme. Dhe çështja e dytë ka qenë çështja që ka të bëjë me këtë dialog që kemi tash. Ju them formulën që unë kam thënë në 2010. Qëndrimi im ka qenë dhe mbetet të jetë një dialog i nevojshëm me palën serbe, që ka të bëjë me një format të caktuar qartë, të dim se cilat janë çështjet themelore që do trajtohen, asnjëherë çështje që tangojnë pozicionin politik apo çështjet statusore të vendit, dhe paralelisht në to të jetë e inkorporuar në pjesë aktive delegacione apo pjesa palës amerikane, sepse ishte kapërcimi kryesisht ta quajmë në kompetencat përgjithshme të Bashkimit Evropian. Në fakt, evropianët e u thoqën më shumë. Sigur, po pikërisht është kështu. Insistimi ka qenë imi ai, jo të mohoj, jo të largohem, jo të në një farë mënyrë të mos besoj në palën evropian. Dhe ka ndodhë si ka ndodhë, por është pjesa tjetër në këtë kuadër. Kam insistuar paralelisht që ai format i dialogut të dihet në temat cilat janë. Ka ndodhë diçka tjetër, dhe ka qenë pikërisht ajo që unë kam pas frikën në pjesën e rrezikut që mund të pasoj. Si do të reflektoj, sepse kjo ka shkuar me një vendim, me një rezolutë të Organizatës së Kombeve të Bashkuara të Asamblesë Përgjithshme. Ndodhi ma herët vendimi i gjykatës ndërkombëtare, Kosova kishte drejt, nuk kishte kurrë problemi, ishin presionat e Serbisë, dhe në këtë rast kemi një vendim po ashtu të Asamblesë për të vazhduar dialogun, pa e cilësuar se çka dëshiron ky dialog. Dhe tash, vendet nga Afrika, vendet nga bota e tretë, vendet nga Amerika Latine, nga hapësirat të tjera që nuk kanë njoft Kosovën, sa prej tyre mbase mund ta kenë pritësit të gatshëm, sepse mund të jenë edhe pajtimtarëve të ideve apo të shtyra nga propaganda që Serbia u ishte në mënyrë shumë aktive, sa të tjera shohim se çka do të ndodhë për këtij dialogu. Ato nuk e kanë cilësuar dialogun si një nevojë e komunikimeve të dy shteteve sovrane dhe zgjedhjes së problemeve që mund të jenë të natyrave krejt praktike që i kanë shtetet sovrane. Për shembull, lëvizja e qytetarëve, lëvizja e lirë, çështja e luftimit të krimit të organizuar, çështje të tjera të interesit rajonal dhe përvoja të tjera që mund të jenë në kuadër, por e kanë cilësuar si diçka që ka të bëjë me çështje statusore, sepse paralelisht Serbia ka majtë gjallë, ka majtë fatkeqësisht edhe iluzionet të pala serbe në Kosovë, apo të serbët e Kosovës, se çështja e statusit Kosovës nuk ka përfunduar. Serbia ka majtë gjallë investimet e vazhdueshme për të bërë probleme. Serbia ka majtë gjallë po ashtu idenë, atë që e kemi fatkeqësisht edhe sot, megjithëse janë bërë disa hapa se Kosova dhe Metohia është Serbi, dhe i keni ato që edhe në kuvendin e Kosovës përdoret një gjuhë dhe më tutje. Ajo është një pjesë e një deklarimin politik, po çka është pjesa e investimeve është krejt diçka që strukturat paralele i ke edhe më tutje. Strukturat paralele në veri dhe të ngjashme. Prandaj këto çështje kanë qenë. Kishte një kosto për ju ky qëndrim në raport me ndërkombëtarët? Jo, unë nuk e marr personale. Këto kam pas qëndrimet e mia. Unë sot kam përmend edhe një shembull që kam pas në një debat me Peter Fajtin. Pikërisht rreth këtyre problemeve. Dhe e them para shikues. Ishte koha e zgjedhjeve lokale. Në komunat me shumicë serbe, rani llogu parteshje dhe këto. Komunat e reja që u bën. Dhe kishte ardhur ai që ishte, domethënë, përfaqësuesi i Bashkimit Evropian me një ide që ishte e pakapshme.
A mund shkohet me presidenti i vendit kishte relacione drejt për drejta me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ideja është, se mund shkohet me votime që mund të organizohen në këto 3 komuna pa shenja, pa simbole të shtetit Kosovës. Cila ishte pyetja ime parë që i drejtova, pa kur farë ka pritje. Çka dëshironi me këtë? Po mbase mund të dalin më shumë. Dhe kjo i iriton flamuri sistema dhe ta quajmë bula ato gjithë shenja që i ka Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe ikonografia tjetër që mund të përcillet. Pse të iritoj? Pyetja ime është, a i kemi bë bashk këto simbole? I kemi bë bashk. I kemi bë bashk projektin Atisari që parashë udhëzime themelore edhe për to, po. Për çka? Me këtë nënkuptojmë në një farë mënyrë, mbase mos jeta i vullneti juaj, absolutisht, se s'du ta akuzoj. Do ishte shkelje ligjore dhe kushtetuese. Pikërisht është në një farë mënyrë është deinstitucionalizim i vendit. Prandaj janë dialogjet e tipeve të tilla, të cilat kanë qenë nganjëherë po e quajmë jo si pjesë e zankave, por diçka që ka ndodhur. Unë kam marrë qëndrimin tim dhe natyrisht kam dëshiruar që krejt pjesën e energjisë time që e kam për vendin ta jap në atë prizm, pa hile, pa nënskëmbës askuj tjetër, me një gatishmëri të bashkëpunimit të gjithmonë edhe me institucionet e tjera pra sa lejon baza ligjore apo kushtetuese. Gjithsesi shpjegohet që më përpara, para 10 vjetësh, para 12 vjetësh, ka pasur një momente të caktuara të rëndësishme, kishte një frym uniteti, kishte një ekip uniteti dikur, negociohej, kishte një pajtim për çështje, për tema të mëdha. Çfarë po ndodh sot kur ju e dini janë disa çështje të pazgjidhura, në fakt ka 2-3 vjet, kemi rastin e demarkacionit për shembull. Nesër vjen kryeministri Malizi, pasi ju anulu vizita një javë më herët, do vi në Kosovë, tema diskutimit sigurisht do jetë marrëveshja e demarkacionit. Malizia ka kaluar Kosova me tutje ngec në ratifikimin e një marrëveshje të kontestuar në fakt nga një pjesë e madhe e opinionit, ekspertëve, njerëzve, politikanëve. Përse politika zgjen dot një frym uniteti të kalojë çështjet e hapura? Kjo është çështje edhe temash, edhe është çështje ekipeve dhe njerëzve, unë s'duhet vej barr askujt. Mbase mund të jetë që koha jon ka qenë një kohë ta quajmë e idealizmit për të arritur një pikë kulmore. Dhe sot mungon ky idealizëm te politika. Tash unë them se s'është krejt. Nuk është mbase njerëzit mund ta kenë individët, po si pjesë do ta quaja kështu e përzgjishme nuk e gjejmë. Dhe në atë periudhë ne kem pas një pikë të përbashkët. Unë kam udhëheq ekipin unitetit. Në 2 vjet e plota sa kemi punuar bashkë. Dhe mund them lirisht se ndihem me fat që kam punuar me njerëz pavarësisht se mund të ketë pas mos pajtime personale dhe ato shpeshherë janë shpreh brenda. Por në pjesën konceptuale kemi pas një qëndrim. Mund të jetë paralele plus se kemi pas një bashkëpunim të jashtëzakonshëm me faktorin ndërkombëtar. Edhe me vendet e Kvintit, ku janë Shtetet e Bashkuara dhe vendet më të fuqishme evropiane, por edhe me faktorë tjerë që lidheshin në ta quajmë hallkën zinxhirore të institucioneve ndërkombëtare. Duke pasur parasysh për kohën e emisarit special presidentin Atisare, duke pasur parasysh po ashtu në atë kohë dhe qëndrimet dhe një angazhim shumë sinqert të sekretarit përgjithshëm të Organizatës Kombeve të Bashkuara për çështje që i kishim. Në këtë kohë kemi tema që janë sfiduese dhe jashtëzakonisht të ndihshme. Përmendën pakun Atisari, thirrën shumë për demarkacionin se paku i Atisari aty përcaktohet dhe ajo vetëm është një gjë e vogël tani marrëveshje që bëhet. Nuk është e vërtetë. Kjo që ka dalë duket se s'është aq e thjeshtë. Jo, më fal. Paku Atisarit ka një provizion shumë të vogël rreth kësaj çështje dhe ka vetëm një formulë. Janë kufit e përcaktuar me Kushtetutën e 74-shit dhe gjendja që është para 89-shit, tamam një gjendje që dihet në Kosovë, sikur që ka pas bëj edhe me formulat tjera të ngjashme për vendtari tjera. Dhe një çështje që ka të bëjë me kufit është vetëm shembulli i Debuldes. Pra kufiri me Maqedoninë, që rezulton pas një marrëveshje që ka pas Serbia në një kohë me Maqedoninë si mollë sherre për të pas një konflikt
të mavonshëm mes Kosovës dhe Maqedonisë. Fakt ajo zgjidh shumë më lehtë Është krahasuar me demarkacionin. zgjedh me ekipe të mira, t'ju them drejtën, dhe ka pas një qasje jashtëzakonisht korrekte edhe pjesa e faktorit ndërkombëtar dhe e kemi zgjedh në kohën dhe në mënyrën e duhur. Si është një rrugdaljen për këtë që ndodh me malin e Zis, ata e kanë kryer punën? Kjo është diçka tjetër. Tash të them edhe diçka, se u kam dëgjuar pikërisht në pjesën e këtyre komunikimeve atisare, parashe, nuk e parashe, dhe e dyta, ka një diçka që është interesant se si ka filluar procesi. Unë e kam përmend në pjesën e punës aktive time, në rolin e presidentit, takime që kam pas me presidentin e Malit Zi. 3 takime që kanë qenë tet-a-tet, përveç pjesës hapt, kështu dhe të përbashkët, që ishin në takimet e 4 presidentëve të vendeve të rajonit, Shqipëria, Maqedonia, Mali Zi dhe Kosova, dhe që ka qenë ideja imja edhe në Tiranë në 2008, në vizitën zyrtare që ka qenë, dhe në takime që kemi pas asnjëherë nuk është hap nga ana e tij ky problem. Është janë hap 2 probleme të tjera, apo 2 çështje. E para për një numër të pakicën malazeze, sigurisht. Pakicën Rome, apo që ishin dikun të stacionuar tek Berane, që të vinë Kosovë, thash, gjithmonë e kom thënë ja ata lishëm mund të vinë, kush mund të ketë përgjegjësi penale për veprime që mund të kenë ndodhur eventualisht, ata i nënshtrohen, sikur edhe tek ju që duhet, dhe për pakicën malazeze që ishte problemi i rregulluar edhe më herët, edhe para kësaj. Nuk është hap asnjëherë. Faza se si është zhvilluar më vonë është jashtëzakonisht interesante. Edhe jo transparente gjithashtu. Unë nuk kam burime të shumta, mund të jetë edhe kjo që e thoni ju. Kjo është por se si ka ardhur është ngritur në një nivel probleme deri gati nacarin të raporteve të brendshme. Mendoj se don studim, por ajo që don paralelisht është mendoj se Kosova duhet shpejtoj. Tani duhet një zgjidhje. Duhet shpejtoj që të gjejë një zgjidhje. Është lidhur me liberalizimin e vizës si kriter, më thënë drejtën. Është edhe intereset saj strategjik, për tash nuk nalem unë me metrat, me kilometrat dhe me këto, dhe s'jam njëri që të them bane këte apo bëre këte. Por është shumë e rëndësishme që të gjendet një zgjedhje, të jetë e mirë, të themi, me një rezultat, vizita e nesër me kryeministit që të Malit Zi që vjen në Kosovë, dhe të shohim se çka do të bëhet. Delimitimi që është një proces i rëndësishëm në pjesën e përcaktimit vijës finale dhe ndërkufit, tare është i monshëm, por nëse gjendën ta zanë vërtet në këtë rast them edhe miq të mirë që ndihmojnë procesin. Sepse kemi një diçka që s'është në nivel acarimi fatmirësisht, por kemi një diçka që duhet zgjidhur për gjeneratat që vinë pas nesh, që është shumë e rëndësishme. Sigurisht, edhe pahori sot presidenti sloven në fjalimin në kuvend bëri thirrje që të ratifikohet demarkacioni. Po, nuk është ka një janë presion edhe të tjerë, unë duhet i marr me ta quajmë qasje miradashse. Mbase mund të kuptohet dikush tjetër si pjesë e presionit, sikur nga njëherë që jemi mësuar të ndëgjojmë, sepse fundja kemi edhe situata tjera që ka shumë vende që nuk kanë përfunduar procesin e demarkacionit mes tyre apo të kufive dhe janë anëtarë të Bashkimit Evropian. Kemi shembullin pikërisht të vendet pahoret edhe të Kroacisë. Tash kanë përfunduar në arbitrazh. Po. Ka raste pra vendet ndryshme që kanë probleme kufitare. Megjithatë nuk është demarkacioni vetëm një problem, ende s'kemi hyrë sërish te asociacioni i komunave, diçka që kërkon Serbia vazhdimisht. Ju e dini më herët gjykata kushtetuese ka bërë një interpretim të marrëveshjes që ka qenë në Bruksel. Nuk është hapur edhe metodi kjo, me që duhet bëhen ato statutet për kace e të tjera. Pra janë disa gjëra që duhet të përgatiten, por ka një rrezik sepse disa thonë se mund të ketë rrezik nga bosnjizimi i Kosovës. Çfarë do ndodh? Pra asociacion mund të themelohet sot me ligjet në Kosovë, por asociacioni komuna serbe është diçka pak më shumë se një asociacion i thjeshtë, një organizatë jo qeveritare. Është mund të kuptohet më i ndjeshëm në kuptimin me ke të bësh. Ose si një ndryshëze etnike. Jo si pjesë e normës. Atisari është shumë i qartë në projektin. Pra te kalon asociacioni pakun Atisari. Absolutisht po. Ajo dihet është edhe përgjegjja e gjykatës kushtetuese. Është një mekanizëm i cili konsiderohet mekanizëm gati kryesisht teknik ndihmëtar. Jo diçka që ka për qëllim të shndërrohet në mekanizëm ekzekutiv apo të vendimarrjes, që do të krijonte një qarje të madhe në tërsinë, themi, unike të shtetit Kosovës. Prandaj gjykata kushtetuese me drejt ka reaguar. Unë mendoj se duhet bëhet maksimalisht angazhimi
i ekipeve të ekspertëve dhe njerëzve përgjegjës që janë, sidomos ministria dhe të tjerë kush janë në përgjegjësitë në këtë drejtim, që të hartohet gjithçka e përputhshme mirë edhe me kushtetutën e vendit, në bashkëpunim edhe me ata njerëz, pse jo, por natyrisht provizionet kryesore të një projekti do të ishte asimetrike që të bëhet diçka karshi një asociacioni që është ndërtuar më herët. Ne kemi asociacione të komunave. Pikërisht, dhe do të dilte një asimetri totale dhe do të unë mendoj se praktikisht do të thënë të karakterin unitar të vendit. Se frika është se mund të krijojë një nivel i tretë pushteti, por tani kjo mbetet në duart atyre që janë duke bërë. Për të mbetur te dialogu, tani ka një etapë tretë të dialogut, është faza përmbyllëse. Në fakt kemi presidentin Vučić që vazhdimisht thotë se duhet t'i japim një përmbyllje tani kësaj çështje. Edhe në strategjinë për zgjerim bashkimit evropian për Ballkanin Perëndimor, me siguri e keni parë që është vënë një afat këtë herë, pra viti 2019, kur duhet të ketë një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë. E keni idenë se për çfarë marrëveshje mund të bëhet fjalë me këtë ecëri dialogut deri tashëm? Shiko, tash njeriu nga pozicioni... Mos harrojmë edhe pazarin për territoret, janë disa lajme nëpër media tani që qarkullojnë. Jo, mund të kuptohet ndoshta. Mund të jetë më tepër spekulim, po kjo është që po debatohet gjithsesi. Është e para është dhash zote që të kryhet në këtë afat. Karshi kësaj që kemi në pjesën ta quajmë të qëndrimeve të shprehura, dhe e dyta paralelisht nuk do dëshiroja që të ketë tema tjera plus, që pala sërbe insiston vazhdimisht të prolongoj dialogun dhe të në një farë mënyrë të zë në fyt thjesht ecjen apo procesin, gjithmonë e them pa të keq me gjithatë konstatim që është deri tash i qëndrueshëm me kompromitim të proceseve të mëhershme, që është e rrezikshme. Dhe çështja e dytë është çështja e kësaj teme që ju e thatë, për çështjen e ndarjes së territoreve. Unë mendoj se është një karrem jashtëzakonisht i rrezikshëm. Kosova besoj se e ka shumë të qartë dhe qëndrimet e deri tashme flas. Edhe të mëhershme të deri tashme shtetënore janë që Kosova s'mund dhe nuk ka nevojë që të hyjë në një proces të ndarjes së territoreve, sepse kjo sjell jo vetëm pjesë të pasojave zinxhirore që mund të jenë për rajonin, por sjell edhe faktorë të tjerë që janë tepër të interesuar ta destabilizojnë vendin. Ka një ide këtu paralele që ipët si pjesë e karremit, është çështja e qenies Kosovës në Kombet e Bashkuara dhe qenies Kosovës sipas prizmit që Serbia e sheh, të paktën shoh nga analizat që dalin të shumë kujt që bëjnë themi një qasje shumë të thellë, si një pjesë e përbashkët e Serbisë si Kosova dhe Metohi, një shembull të ngjajshëm që e kemi me prezantimin e shteteve të tash Rusia që është ndarë prej tyre, po të ish bashkimi sovjetik 3 vende që ishin Rusia, apo Republika e Rusisë, Republika e Ukrainës dhe Republika e Bjelorusisë, antare të Kombeve të Bashkuara. Këto rezultojnë nga fuqia që Rusia ka pas në atë kohë për bashkimin sovjetik dhe ka vazhduar deri në etapat e vonshme, dhe në anën tjetër si një shembull gati i përputhshëm është kjo ide që ka dalë tash, që Kosova të bëhet antare, të jetë karrikëra e saj në Kombet e Bashkuara, në fakt jetë në ombrellën e Republikës së Serbisë. Prandaj duhet një kujdes shumë i veçantë, s'them se duhet nguti, por duhet bëhen hapat megjithatë të sigurt. Vučić thotë se do bëjmë marrëveshje, por nuk do japim gjithçka në këtë marrëveshje. Po shiko tash, paralelisht shohim gjithë ato që i shohim, dhënia e epiteteve të mëdha se marrëveshje historike të nuk do të thotë se brenda pjesës saj të kësaj formule nuk janë ngjajt vetë. A do t'i duhet Kosovës është një ekip uniteti si atëherë më përpara para se zgjidhë statusi kur arrit paga disa. Nuk e di, tash kjo temë është dhënë dhe është biseduar shumë herë. Unë mendoj se i duan formacione të mira. Formacione të mira varet prej niveleve se si do të udhëheqen proceset e bisedimeve, po duan formacione të mira të ekspertëve, të njerëzve që njohin problem, njerëzve të politikës dhe të ekspertëve të fushave me cilat përballen natyrisht në natyrën e problemeve për të dhënë përgjigjet si duhet apo për të përgatitur projektet si duhet. Tash nuk do ta them këtë se a do të jetë një përsëritje e ekipit unitete që ka qenë një fazë tjetër e zhvillimit të Kosovës, apo do të ketë është çështje e vlerësimeve që mund të jetë.
Doja në këtë pjesë të intervistës të marrë vlerësimin tuaj për mënyrën si qeveriset sot Kosova në këtë përvjetor 10 pavarësisë Republikës. LDK-ja ka qenë me Ramush Haradinajn kryeministër në kohën e presidentit historik Ibrahim Rugova. Sot LDK-ja, partia juaj që e keni udhëhequr, është në opozitë dhe qeverisë Ramush Haradinaj një koalicion me shumë parti, në fakt, shumë parti të vogla dhe Partinë Demokratike të Kosovës bashkë me minoritetet. Si është, nëse bëjmë një paralele, si është qeverisja Haradinaj sot në krahasuar me atë qeverinë tjetër që ishte më përpara, edhe pse janë kohë të ndryshme, por unë mendoj se janë kohë të ndryshme dhe janë me gjithat konstelacionet të ndryshme. Ajo kohë ka qenë një kohë kur është bërë, ta quajmë një thyerje e mirë, kualitative, flasë në kuptimin e koalicioneve që mund banë për të qeverisë vendin, dhe ka qenë një shumësi, të themi, e bollshme e numrave në qeverishje. Që është një faktor i rëndësishëm jo gjithmonë. E di atë që presidenti Rugova ka pas përqendrim që të jetë natyrisht një koalicion me Ramushin dhe si gati ka qenë e përgjysmuar për shkak të shkuaris Ramushit në tribunalin e Hagës dhe vazhdimit të matejshëm. E di se nuk ka pas problemet të shumta, nuk e di tash në këtë fazë se si do të reflektoj a mund të jetë pjesë ta quajmë me dhënime apo pasarime, pse s'është e thënë që të jenë dy partnerë gjithkohën bashkë. Me rëndësi që në faza kritike që vendi gjenden, të gjendet një ujdi i cila ka përcen në stadin tjetër për të ka përcyer thjesht ato pengesa. Kemi situatën e tanishme në Gjermani bie fjalë. Një krizë shumë e ndjeshme, zonjës Merkel edhe të tjerëve, pra kemi me socialdemokratët, dhe një krizë që mund të shkaktohet brenda vetë taborreve politike. Atë mund të shkaktohen kriza, po Gjermanët e kanë mirëqenien e mirë. Ata janë Gjerman, por e thonë vetë, e thonë shumë haptas. E thonë shumë haptas. Tash në këtë pjesë, në këtë kohë, është zgjedhur një rrugë tjetër, shifët secilat. Në një kohë ishin bashkë në opozitë LDK-ja dhe Alanca dhe vetëvendosja dhe reagimet e tyre. Po di dhe historia famshë e bllokut që dështoi. Po ishte gjithfarë. Tek kjo qeveri është një risk i veçantë, është risku i numrave, që është një gjarët e nesh shumë i ndjeshëm, në një konstelacion, po kështu të themi, s'do të thoja unë, s'do të dëshiroja të shkatrimin e dhe atë qarjen e institucione, po bukur i brisht, edhe që varet nga lista serbë. Dhe që është problematik. Prandaj kemi pas edhe situatat që i kemi në pjesën e konstruktit qeverisë, ku një parti me 2 deputet ka hapësinë shumë të madhe. E ka zënë orën e ligë, apo e ka zënë momentin për të zënë pozicionet që i ka zënë. Një parti që doli nga koalicioni me Lidhjen Demokratike. Po, ishte pikërisht kështu. Prandaj është një situatë bukur e ndjeshme, unë do të dëshiroja që të ketë megjithatë edhe në këto rrjedha që kemi një stabilitet për një ecje për të hyrë në stadin tjetër. Zgjedhjet mund të vinë, por kur vinë? Zgjedhjet po i kërkon LDK-ja, në fakt. Nuk e di. Është duke kërkuar vazhdimisht. Është një kërkesë drejtë sipas jush në këtë fazë. Është një kërkesë drejtë pra që të ketë zgjedhje, të kalohet demarkacione. Kjo është kërkesa qëndrimi politik që e ka LDK-ja. Askush, ajo është një kërkesë legjitime. Opozita gjithnjë zgjedhje. Është kërkesë legjitime, secilës opozitës mund të mbyllësh gojën me dhënajtë se tash jo mund karrikë dhe ti s'mund të kërkosh procesin e ri. Është krejtë e natyrshme. Por se si do të ndodhe në këte varguet të problemeve që ekzistojnë, janë situatat jashtëzakonisht ndjeshme dhe fragjile. Fotografia kuvendit të sotëm, nëse ju keni qenë edhe deputet, para se të ishit presidenti i Kosovës, si po të bëjmë një krahasim kuvendi, mos harrojmë atëherë më përpara zgjidhej kuvendi me listat mbyllura, më vonë listat u hapën, por si ka ndryshuar përfaqësimi parlamentar, përfaqësimi i popullit. Kuvendi është ai që përfaqëson. Sipas jush është më i mirë apo më i dobët? Shiko, të them diçka, nuk e njoh thellë këtë strukturë të re, por megjithatë mund të them diçka. Prej 92-shit edhe kënej. 92-shin kem pas një kuvend në situatë që janë rrethana të tjera. Dhe 98-shi ka qenë po kështu, me një dominancë të një partie politike, po ka një ranje. E them realisht në bazë të
edhe të kapaciteteve që kanë partitë politike. Vrejat një ranje, në pjesën e përgatitjeve, sepse shoh dhe deputet që nga njerë edhe absolutisht e kanë shumë vështirë ta qëllojnë. Pranojnë shpesh dhe kur votojnë për ligje që si kanë lexuar fare, kështu publikisht e bëjnë të, nuk është në hyrësi. Po pash edhe një reagim të një deputeti që ishte absolutisht me formulat pakapshme. Para 2-3 ditësh. Andaj është një problem shumë i madh. Te çështja që ju e potenconi të ligjeve, ato ndodhin, ka ndodhur edhe në fazat më hershme dhe është një pjesë, po e quajmë përgjithsisht e mungesës së kulturës sonë. Tash unë marr një shembull, them se unë jam, ta quajmë tash i shenjtë në këtë situatë. Në atë kohë që ju potencuat kom qenë në pozicionin e antarit kryesisë, që është baras me nënkryetarin e parlamentit sot. Dhe dikush po më pyet se a keni punë? Përgjigjja ime ishte kjo, se ka punë dhe ka punë dhe ka punë dhe s'mund t'i hapsh syt për aq shumë sa ka, po deshet punosh. Por po ashtu paralelisht ka edhe mundësi që mos punosh fare dhe je prap aty. Që është pak një çështje me problem, dhe e dyta që reflekton apo e gjejmë në strukturën, tash besoj se diçka ka përmirësime në strukturën e institucioneve të shtetit, posa që ishte në parlament dhe dikur edhe në qeveri. Tash nuk e njoh shumë strukturën e re. Instalimi i ekipeve të para nga ana e UNMIK-ut ka qenë me kritere jo krejt të qëndrueshme për kualitetin. Nga njëre, kom thënë ma i dhe e përsëris, është marrë në punë njeriu që din 2 fjalë anglisht dhe nuk din ta quajmë shqipën si duhet apo gjuhën e tjetër. Po më vonë kur ndodhi kosovarizimi institucioneve, kush nuk ishte faj aty? Jo, është problemi se shumë njerëz ka zënë vendet e punës dhe është problem që të hedhen nga puna. Dhe gradualisht, unë them se gradualisht është punuar aq sa është mund që të bëhet një përtrirje në bazë të njerëzve sipas vokacioneve që kanë, edhe përgjegjësive që marrin. Jo mbi bazë ta quajmë të vënies së serviseve të para që ka paraqitur problem posaçërisht në raportet e tyre me procesin e ligjbërjes apo të hartimit të drafte që jo vetëm qeveria, por edhe ekipet e tjera që mund të mbunohen. Megjithatë, tërë kësaj periudhe, në vend se të rrite më shumë mirëqenia e njerëzve në këtë vend, të gjithë treguesit ekonomi, jo dhe vetë bëhet vrejtje në fillim pra për gjendjen ekonomike dhe lënien pak anësh të ekonomisë. Si shpjegohet që mirëqenia e njerëzve nuk është se u rrit, ndërsa që llogaritë e politikanëve, plot zyrtarëve u trashën vazhdimisht. Mjafton shohim agjencionin antikorrupsion ku bëhen ato deklarimet e pasurive. Çfarë modeli po i jep Kosova pra botës me këtë mënyrë me këtë hendek madh mes pushtetit njerëzve? Jo, unë mendoj plotësisht jam dakord, mendoj se duhet studiohet më mirë dhe të krijohet një skemë e qëndrueshme. Absolutisht një skemë e qëndrueshme, natyrisht edhe në bazë përgjegjësive, por edhe diçka që mund të jetë efektive në kuptimin e mbrojtjes së qytetarëve. Fare për fund, ju asnjëherë se keni mohuar interesimin tuaj apo gatishmërinë eventuale që të riktheheni në krye të lidhjes demokratike, nëse eventualisht do të kërkojë një gjë të tillë nga antarësia, nga grupet e ndryshme, mbështetësi që ju i keni sigurisht në lidhjen demokratike. Qëndron në tutje një vullnet i tillë apo është diçka për cilën ju tashmë e keni një kapitull të mbyllur? Jo, unë jam në energjinë time dhe në gjithë kapacitetet e mia, po që se do të ketë një nevojë të tillë aty jam. Absolutisht nuk e kam mohuar asnjëherë, se them për absolutisht në një qasje tjetër kapricioze apo diçka të ngjashme që të bëhet kthehem edhe ta shikoj ta quajmë edhe një herë mundësinë e udhëheqjes një partie e cilën realisht nuk kam pas mundësi të udhëheq, sepse biseduam edhe më herët. Dhe është çështje e vullnetit të përgjithshëm të antarësisë. Ajo që është esenciale te unë jashtë kësaj është se unë mbroj në esencë një projekt politik që është kogja i moshëm, i përtrirë themi në ide të mamonshme, por në një bazë të qëndrueshme. Absolutisht. Pse janë bërë ato që kanë ndodhur në mënyrën se si kanë ndodhur, le të mbetin pjesë të historisë dhe nuk do të them me to. Gjithsesi mbetet një parti LDK-ja që keni pas garë të vërtet, le të themi, konkurrent mes. Po është shembulli i vetëm që ka qenë, absolutisht është shembulli i vetëm, një model i mirë. Edhe pse jo më shije gjithë një të këndshme ajo që ndodhi, është e vështirë. Pavarësisht veprimeve që mund të kenë ndodhur. Po. Faleminderit shumë që ishit mysafir në emisionin e sonte. Urime për Vjetori i Pavarësisë.
Paqet mira, faleminderit urime edhe për ju. Dhe për gjithë teleshikuesit. Ishte Fatmir Sejdiu, president e Republikës Kosovës. Qëndrojmë me tutje me programet në vazhdim të televizionit publik. Mirupafshim.